15 vjet më parë në Kosovë futën trupat e para të këmbësorisë së NATO-s, ndërsa ndodhte largimi i forcave serbe nga Kosova për t'i dhënë fund regjimit të Slobodan Miloševićit ndaj popullit të Kosovës, që atëherë kjo datë kujtohet si dita e lirisë së Kosovës nga agresioni serb. Dërhyrja e NATO-s në Kosovë parapriu një luftë të hashpër mes UÇK-s dhe forcave serbe dhe pas shumë masakrave të kryera ndaj civilve nga paramilitarët serb. Hyrja e trupave të NATO-s u bë pas marrëveshjes së Kumanovës ndërmjet zyrtarëve serb dhe autoriteteve të NATO-s. Si pasojë e luftës në Kosovë, mbi 10.000 njerëz janë vrarë, rreth 5.000 të tjerë janë zhdukur dhe mbi 1 milion janë zhvendosur. Shkatërimet materialeve po ashtu kanë qenë masive. Me hyrjen e NATO-s në Kosovë nisi dhe vendosja e misionit të përkohshëm të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, e cila do të administronte vendin për një periudhë të caktuar kohore. Në të njëjtën kohë u shpërbë dhe Ushtria Çlirimtare e Kosovës për të shndruar në trupat mbrojtëse të Kosovës. Ato ekzistuan deri në janar të vitit 2009, kur edhe u formua Forca e Sigurisë së Kosovës. Sot, 15 vjet pas zbarkimit, janë rreth 5600 trupa të NATO-s që vazhdojnë të kontribuojnë në ruajtjen e një midisje të qetë dhe të sigurt në Kosovë. Numri i tyre është zvogëluar vit pas viti bazuar në vlerësimet e situatës së sigurisë. Gati 10 vjet nga zbarkimi i NATO-s përgatitësisht në 17 shkurt të vitit 2008, Kosova ka shpallur pavarësi nga Serbia me gjithë kundërshtimet e fuqishme të Beogradit. Shteti i ri është njohur nga rreth 105 vende dhe është angazhuar në përmbushjen e kriterëve për antarësimin në strukturat euroatlantike. Dita e lirisë së Kosovës së bashku me pavarësinë konsiderohet si ngjarje që ka shënuar një kthesë në histori. Sipas shumë vlerësimeve, 12 qershori është dita e rishtimit të botës demokratike për krah popullit të shtypur të Kosovës. Alianca më e madhe ushtarake në botë ka riafirmuar se KFOR-i do të mbetet në Kosovë në bazë të rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, derisa ky mekanizëm nuk vendos ndryshe.